آشت حرام بپنون کلوب نات است یه مرا سواب سواب ما شم سواب ما بپنون کلوب نات است باش زوت پیدا چپا بید که با هگار منیوه این توک زوت آشت حرام فتن پنون کلوب نات است با تکال زمو اکا ما حرام سستا بپنون کلوب نات است هایت جو ما نیپون مس مکرا زمو دالم یت نیرس پافای Sos po më dalë mëjtë njerës, por gjoma një pun tjetër në këtë dynja që është më haram sa sa me punu veç em një klub i natës. Që do më thua klub i natës? Ku natën lidhen dreshtnit e mëdhej, ata dreshtë e mëdhej, ata kërësorë që më lidhen, mi bëtë dreshtë një laket e tyne. Drogen, alkoholin, zinan, mëziken, zhveshen, sharjen, malkimin, bigjozin, A ka e keqen këtë dunja që nuk bëhet klubet natës? Ka zinë vlat. A ka të keqen këtë dunja që nuk bëhet klubet natës? E për e zërë dhe zëtët, a ka hije muslimanit me marë bjes në qatë të mejlise, në të bime që ka që shumë luftohet fjallë Allahot a zëvëgjel, ka që shumë i bëhet haram zëtët. A ka rrëk dalje? A ka arsye, muslimane me përnuat, qoftë seroje, qoftë më shërby me qka dhe bepije, qoftë mirëmbajtje, qka dhe qoftë, zotë i më sëvash. E Allah, punën e për klube, shkurjen e për klube, pjesmarën e për klubet natës, është punë e olt edhe te ju muslimat. Para të arsye, edhe vetë ata që fartë, ju muslimat, kër ankohën në njani tjetërin, burrin, gru, ngru janë burë, thëtë burri janë, ta natën e për kluberin. E thëtë me lavdrua me kish, ose burri thëtë për grune vetë, gru janë nuk len natë pashkuna për klub, ose nuk len klub në qytet pashku. A lavdrua me kish, e kish, e kur të ta nuk është mirë, anë pëse shkojnë ata, anë pëse e bojnë, por një të kohë nuk e lavdrojnë punën e klubit, nuk e lavdrojnë ata, punë e kazineve, punën e bidjozit, nuk e lavdrojnë, dhe nuk i bojnë të tonë, njerëzit serios, njerëzit shkenc, njerëzit e fjes, nuk i bojnë, e na muslimat, që ne gjdo sen e lidhëm e gjëna dhe me sëvab. Ne gjdo sen e lidhëm a është zotë i knaqër, apo zotë i shtë i hëdhërum. O kryu meselja. Të që zotët, e më zbëk se pyti mo, dhe posh zotë i shtë a ka dhonë shpirtë në kome ta marë, nëse një meji të përnu në klub natës, ek në gjysë le mujin, se të ngëj shpejmeje këtë ders, këtë këshila, më zgabësht, më shku më në punë, la ilaha illallah, e pëndov të Allahu shumë, të barëke vëtë, Allahu të falë tja arabin, në rujpe harameve.